Edhe në Durrës sot u përkujtua 5 maji, dita e dëshmorëve të Adheut të rënë në luftën antifashiste nacional çlirimtare, ku me këtë rast u organizua edhe ceremonia zyrtare e homazheve në Muzeun e Dëshmorëve të Luftës, ku përfaqësues të lartë të pushtetit vendor, institucioneve të ndryshme, deputet, veteranë dhe të afërm të rënëve në luftë, kanë vendosur buqeta dhe kurora me lule në memorialin e dëshmorëve për të nderuar të rënët e pranishme në këtë përkujtimore në këtë 5 maj, ishte dhe kandidatja e koalicionit të djathtë për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma. Në fjalën e rastit, kreu i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, u shpreh se kjo ditë kujtohet çdo vit me nderim të veçantë në kujtim të gjakut të derdhur dhe sakrificave të tyre sublime në luftën kundër nazifashizmit. Ata kishin në zemër idealin kombëtar kundër pushtuesve dhe tratarëve për një Shqipëri të lirë e demokratike. Zemra e tyre ishte përflakur me ideale të pastra. Ata nderuan veten e tyre, familjet e tyre, nderuan Durrësin dhe gjithë Shqipërinë. Lufta antifashiste nacional-shqirimtare përbën një prej kapitujve më të ndritur të historisë së Shqipërisë.